thuash, bërjen e disa investimeve. Këto investime fakt që ishin duke vënë masën 30%, thotë Ministria e Financave, Qeveria dhe Kontrolli i Lartë i Shtetit, se unë fakt nuk di nga ta them letrat e shtetit janë, po se ne nuk jemi këtu, s'punoj këtu. Në këto dokumenta të cilat neve na kanë vendosur në dispozicion, investitori megjithëse kishte detyrim kontratë, të pa lidhur me lejen e ndërtimit, po të lidhur me firmosjen e kësaj kontrate, duhet të financonte një shumë të caktuar, faktikisht ka financuar vetëm 30% kësaj vlere. Si ka ndodhur kjo? Po i gjë se çdo financim i funksionoj punon këtu, se nuk keni ju asnjë përgjegjësi për vjedhjen dhe për korrupsionin.
Unë, kërkoj vetëm që ju më bëni barierë për të mbrojtë të vjetë, që të mbrojtë të vjetë, kërë që të vjetë. Atëherë, për mediat e pranishme këtu. Unë shifni dhe dëshirën ju është rregojmë. Për mediat e pranishme këtu dhe për këto që ka ardhur. Sot arritëm në konkluzionin, ashtu siç na e tha zonja Felaj që në komisionin e ndihmës, që këtu nuk pyet internetin. Ashtu siç na e tha në fakt edhe raporti i kontrollit të lartë të shtetit, që këtu nuk ka internetin. Ashtu siç kemi marrë këtë kontratë koncesionare dhe dy raporte të kontrollit të lartë të shtetit, mund të ketë dollarizje, mund të ketë akacie, mund të ketë kodra në pemë, mund të ketë çdo lloj gjëje, por procedura për cilën kjo kontratë koncesionare është krijuar. Dhe fakti i 135 padesave nga Kosari Shtetit për 35 milion euro, sot këtu nuk po krijohet. Djali, drejtuesi teknik më shumë gentiles, po na shpjegon se këtu kryhet një proces për menaxhimin e mjeteve, i cili është profesional, është bazuar mbi standarde ndërkombëtare, por faktikisht kjo kontratë koncesionare që ne na intereson dhe në mënyrë korruptive, sot për ne si komision ndërmor nuk po skatohet. Ajo që ndodhi në Tirë që nuk ka incinerator, po ndodhet në Tiranë, nuk ka incinerator. Ka një proces që ndodh në Lancil, që ndodh edhe në Parën Lancil, që po ndodh sot në Lancil, po nuk ka proces incinerimi. Falënderoj, neve do vazhdojmë me djalin edhe për po. Tjetër, thjesht do të theksoj që ndryshim nga gazetarët, 300 pak prapë. Po, është në fazën ndërtimi dhe jemi brenda fatit vetë ndërtimi. Ne do pyesim tani, ku është vendi që do vendosen implantet e instalimit të lotës? Ku mund shihni është hapur dash për gjalin bazamenti të mirit për vendosjen e përpunimin e implanteve fizike të godhimit të energjisë, ku sipas grafikut punimeve jemi në fazën e punimeve civile dhe jemi duke vendosur me19:10. Jemi në Shkurt 2022. Ku jeni me ndërtimin? Jo, jeni e gabuar sepse ai është vendimi, kurse zbardhja e lejes e cila jep efektivitetin e fillimit të punimeve është në nëntor të vitit 2020. Se leja është marrë me 17 maj 2019 është marrë leja. Tani, sa është data sonë? Zotri, sa është data sonë? Tani, 2022, një pytje... Ku ka filluar puna, mërë në që në atëm? Ku është, pra, ku të digjen flera? Pytje, një shqetsim ka mërë. Tani, incineratori... Nga data nga fati punimeve. Ju lutem, se s'dëgjojme. Ju lutemi, incineratori... Inceneratori që është i bashkisë Tiranë, që a ka institucion më të rëndësishëm se bashkia Tiranë në dhënien e lejeve të ndërtimit. Inceneratori që është i bashkisë Tiranë. Pse e ka dhënë lejen në dy vite vonesë bashkia Tiranë? Pse bashkia Tiranë nuk ka kryer këto procedura më herët për dhënien e lejes dhe ka shkaktuar buxhetit të shtetit 35 milion euro dëm dhe ne nuk kemi akoma incinerim. Sot unë kuptoj zotrit tash, ti duhet përgjigjesh për gjërat që të takon tash, mos mbrodhë Erion Velin. Mjafto me këtë gjë zotë dhe miroj për tirën. Erion Velin na e lënë. Administratorët e tij pronarë ku janë? Punën që bën sot. Pronari administratori ku është? Zotrit, këtë gjë zotë administratori ku është? Unë personi që përmban me Nuk ka ndodhur. Po të cilë
fakt se i mbaj më shumë mirë se nga që një nga takimet që kanë gjetë memorie dhe proteina, po kemi që të dhëri. Nuk e dini që aksionerit në Djan Zoto është në kërkim ndërkombëtar? Nuk e dini që keni kredit në lidhje me shpëtimin e punimeve, mund të bëhet. Po atë mos merr përsipër se të takon. Atë mos dil ti japësh çarrime të dalë dikush tjetër i autorizuar, me që ti nuk e di përgjigjen e pyetjes. Do të vi dikush tjetër. Do pyet ti çfarë bëni, nuk kanë siguri. Vizitën e kantierit dhe respektimin e vendosjes së objektit të vizitës nuk e cakton ti. Atë më është plastik, metale, çdo material që mund të rekuperohet nga mbetja nga mbetja e mbetjeve, do aktualisht pas shtret për drejt pas shpinës tuaj mund të vëmë 700 tonë mbetje në natyrë. Aty ka kaqë do të bëhet një propozim. 700 tonë ditë për punën aty. Ku keni? Ku jam? Aty është 700 tonë ditë, çdo kamion, mbetje dhe kompania që keni pra çfarë është pozuar, se ti thua riciklohet. Kur të mbaroja fati i përfundimit punimeve, atyre mund të vinë po atyre mund të ka përfunduar apo jo, se po përponi një gjë që që se ekziston, e di më këtë po theli gjithë. Është fateve të ndërtimit. Nuk mund të përfundojnë një gjë në Tiranë, 3 vjet para fateve të punimit atyre. Po ku do të përfundojnë punimet? Sipas afateve që keni. Kur do të përfundojmë? Sipas afateve të punimeve, faza ndërtimore është 6 vjet dhe kjo fazë ndërtimore nis nga data e zbardhjes së lejes ndërtimit, që është në fundin e muajit nëntor 2020. Atëherë, do të vazhdojmë deri në 2024. Dhe është në një fazë drejtë e pa energjisë. 6 vjeçare ndërtimi. Unë nuk mund të kam. Unë me pyetjet për këtu në fakt, me pyetjet për këtu. Dhe shërbimi është bërë që nga dita e parë, vjen keq. Sepse tarifa është një tarifë për shërbimin e ofruar, nuk është tarifa. Shikoj, me pyetjet për këtu. Dhe shërbimi është bërë që nga dita e parë. Po pra po se tarifa është një tarifë për shërbimin e ofruar, nuk është tarifa është një, unë kam lexuar kontratën, kam lexuar edhe llogaritjen e tarifës. Tarifa është e integruar për shërbimin e integruar menaxhimin mbetje duke përfshirë dhe incinerimin, duke përfshirë dhe ndërtimin. Po më le ta përfundoj. Duke përfshirë dhe shitjen e energjisë. Kështu që ju duke jeni duke marrë tani një tarifë për një proces i cili nuk ndosht, por ju jeni duke u paguar. Sepse të gjithë bashkëshortët të skajnë të generator. A përfshihet faza e ndërtimit?
kur është përfshirë faza e lëvizjes. A bim dakord të dyja palët? Jo, nuk bim dakord të dyja palët. Ajo që bim dakord, ajo që bim dakord është që Erjon Velia qëllimisht ka shtyrë marrjen e lejes për këtë, ndërkohë që pagesat kanë filluar. Po ju dëgjoj, nuk po ndërroj. Ajo që bim dakord gjithë është që Erjon Velia ka shtyrë marrjen e lejes për incineratorin e Tiranës, ndërkohë që pagesat kanë filluar. Dhe po dakord, po mos e mbro pra, po do them unë, na lënë të flasim. Na lënë të flasim. Dhe interpretimi dhe ajo që unë i lexoj kësaj kontrate, që ne jemi në shkelje të kushteve të kësaj kontrate. Përveç faktit që është një aferë korruptive që ne e kemi prezantuar sot në komision dhe gjithë elementet e tjera i kemi prezantuar në komision. Tani pyetja ime është, të gjithë mbetjet e tre bashkive janë këtu te kjo godina? Jo, mbetjet e bashkive janë këtu te faza e parë e procesit. Këtu procesohet. Po, faza e parë e procesit. Kjo po bëhet ditë në fund në mbetjet. Kush më pas? Nga procesi. Rrugën dhe depozitohen kanë dhe në të rrugën dhe kërë, që është qeliza që mund shqipë me e shqipë. Po bëhet shqipëmi në mbetjet e parë që kush në të mbetjet nga këtë proces, dhe në përkëndim të apatitet e mojë. Në qërë në mbetjet e parë që kush në propost? Alo, po ajo kush që duhet e mbetjet e parë që kush në mbetjet që jemi në fundë të procesit, dhe të jetem që depozitohen në qelizën e re të lantyrës sanitarën dhe të kërë që gjithë pasë. Çështjen e incinerat. Ju lutem. Unë e kuptoj interesin e të gjithëve. Nuk dëgjoj, duhet shtyheni juve. Duhet shtyheni se nuk dëgjoj. Nuk pak pas nuk dëgjohet ju. Nuk dëgjoj. Doni pak. Doni pak. Unë e kuptoj interesin e gjithë medjave, po unë duhet të respektoj pak dhe ledion, se në fakt ka qenë çdo mbledhje komisioni, edhe ku shumë të tjerë ne e kanë ndërprerë mikrofonin, kështu që ti respektojmë të gjithë. Atëherë, kemi ardhur në inceneratorin e Tiranës, që incinerator nuk është. Sot në lëndfillin e Tiranës, ashtu si që treguam pamjet, ashtu si që e vërtetoi vetë edhe punojnësi, nuk ndodh procesi incinerimit. Kemi këtu mbrapa procesin e diferencimit të mbetjeve, i cili është për bashkinë e Tiranës, Kavajës dhe Durrësit, dhe 700 ton mbetje, siç mund ta shikoni, janë gjitha këtu. Ja, kaq. Dhe plerat e një lagje janë atë. Dua t'i kujtoj të gjithë qytetarëve shqiptarë që ky koncesion i kushton buxhetit shtetit 430 milion euro. Jemi përpara një investimi 430 milion euro. Sot, siç e shikoni të gjithë, është paguar 35 milion euro, por nuk kemi incinerator. Është paguar tarifa incinerimit, por nuk kemi incinerator. Sot që gjithë e shikojmë që kjo është një aferë korruptive jo vetëm në procedura, jo vetëm në një rritje të kostos që nga 90 milion shkoi në 430 milion euro, por është një aferë korruptive edhe në zbatimin e saj. Unë kam respekt për kudo nga punojësit që punon këtu, por shpresoj që askush mos bëhet më mbrojtje e korrupsionit. Të gjithë e pam që fusha atje duhet ishte fusha incinerimit. Ajo sot është bësh.
ka vonuar kryetari i Bashkisë së Tiranës lejen e ndërtimit famponojësit. Po pse dhe për këtë përgjegjësi opozita do mbaj, se kur nxjerr kryetari i Bashkisë së Tiranës lejet e ndërtimit. Sot ne jemi përpara një afere të jashtëzakonshme korruptive dhe unë ju falenderoj ju për interesin, falenderoj gjithë mediat që më kanë ndjekur sot që në gjithë, po dhe në ditët e kaluara komisionin hetimor, por sot, si që kam ardhur për të parë apo vërtetohet kjo kontrat, apo zbatohet kjo kontrat, a kemi shkelje si pas kontrolit lartë shtetit, a ashtu do të shkojmë kësaj afere deri në fund. Sot, si një inceneratorin e fjerit, zbuluam që nuk ka incenerat, që nuk ka incenerim. Është e kotë që nuk që quhet incenerator, është e njëjta situatë që ishte më parë, është landfill, nuk është incenerator dhe fatkeqësisht afera korruptive vazhdon, përveç dhënjes me korrupsion, përveç fondit të trefishuar me korrupsion, edhe në zbatim të saj, afera korruptive vazhdon. Unë ju falenderoj shumë që erdhët deri këtu. Më në fund, po. Kohën e Partisë Demokratike. Sa pak? Koncesion administroi nga ndërmarrja numër 1 e Bashkisë Tiranës me firmat e pastrimit, nuk kishte asnjë tarifë pastrimi, kishte një procedurë tjetër, ndërkohë që sot për të njëjtën procedurë që kryej më parë, vetëm pse janë mbjellur këto pemët, edhe vetëm pse është vendosur boja kësaj godine, paguajmë 29 euro ton mbetja. Që në ditën e firmosjes kontratës kanë filluar pagesat. Nuk është normale, nuk është ligjore, nuk është normale që në një shtet pa kryer punë ti të marrësh pagesa. Praktikisht ne sot këtu po shikojmë që investimi që duhet ndodhte me fonde të privatit ka ndodhur me fonde të shtetit. Dhe privati ka kryer 30% të investimit ti, megjithëse duhet ta shoqëronte investimin shtetëror me investim privat. Sa të pagu do të kërkoj? Presupozohet nga teknikët që dy qytetet më nga Tirana dhe Durrësi depozitojnë mbetjet e tyre. A është normale një sasi ka që fokë mbetjet? Është pikërisht kjo që pyetëm ekspertët. Është kjo që ne pyetëm ekspertët, nuk ka nevojë për fjalë. Këtu tregohet që 850 ton mbetje në ditë, 700 deri në 850 ton mbetje në ditë administrohen këtu pas nesh. Unë nuk e besoj që ka nevoj për shpjegim që 35 milion euro nga ka kushtuar kjo pajisja këto. Gjera të papu, mund të e këtoni shkutimi se qëpar provoj kjo vizite juaja në të ditën e sotme? Se për këtë incineratorit për dhe që procesit të që të duhet menagjojnë në mbetjet? Unë, zonja Zhupa, zoti Këlliçi, kemi qënë këtu një vite gjysë më parë, dy vite më parë. Në fakt, kam pasur eksperiencën më negative tjetës time. Një grup makinash na sulmua në rreth. Ndoqëm. Që të vinë të shofim. Sado që ta përfundoj pak pyetjen, sado që bukur mund duket, sado që mund t'i lyesh gjërat, nuk e heq faktin që është aferë korruptive. Këtu nuk po diskutojmë ne a ka godinë të bukur në Fier, a ka godinë të bukur në Elbasan. Këtu po diskutojmë se si është dhënë kjo kontratë, se si po zbatohet kjo kontratë, a janë shkelur ligjet e shtetit shqiptar për ta dhënë këtë koncesion. Kjo është pyetja që ne i bëjmë gjithë vetes tonë dhe duhet i bëjmë vetes tonë. Kryetarët e Tiranës paguajnë edhe një kompani e cila është Eco Recycle, që do të thotë, nëse e keni parë në rrugët e Tiranës, ka disa kosha me ngjyra të cilët parashikojnë ndarjen e mbetjeve në burim. Ndërkohë, siç jeni ndjeni dhe siç mund ta shikoni edhe nga dy koshat që janë ndarë këtu, nuk ka ndarje diferencuar të cilën ne e paguajmë me taksat tona dhe siç e kërkon kontrata. Se diferencimi nuk bëhet këtu me këta dy eskavatorë që nuk bëjnë asgjë.
Dhe ju ftoj që ti filmoni nga afër sepse këtu nuk po bëhet asgjë për shkak sepse ata të dy nuk bëjnë dot ndarjet e mbetjeve në të riciklueshme dhe të pariciklueshme. Thjesht po i marrin në një pozicion dhe po i hedhin tjetrën. Sipas kontratës, këtu vijnë të ndara mbetjet e qytetit Tiranës, sidomos zona e verë të cilat do të parashikuar dhe kosha. Që do të thotë, janë duke vjedhur taksat e qytetarëve, janë duke mashtruar me një proces që nuk është duke ndodhur, sepse realisht mbrapa nesh maksimumi mund të jenë edhe 5 kosha, në mënyrë të padiferencuar dhe thjesht po lëvizen nga njëra anë në tjetrën. Unë do ta filmoj nga afër dhe ju ftoj që edhe ju ta filmoni nga afër. Ndërkohë ajo që ndodh çdo ditë në këtë landfill është thjesht groposje. Janë disa vaska dhe materialet gropose me qëllim që ndoshta në të ardhme, në qoftë se kjo nuk blokohet nga spaku, duke qenë se ata janë në përgjim, mund të funksionon një gjenerator. Por ne nuk kemi paguar që të marrim të njëjtin shërbim siç e merrnim më përpara, sepse gropose kishim dhe gropose kemi, për të paguar një kosto që shkon 96 euro. Pse shkon kaq shumë? Sepse ne paguajmë si për pjesën e menaxhimit të mbetjeve të qytetit, kompanive që mbledhin mbetjen, si për pjesën e depozitimit në sharr që është 40 euro. Pra paguajmë 55 euro për pasrimin e qytetit për tonë dhe paguajmë dhe 41 euro për depozitimin në sharr. Dhe paguajmë 96 euro për të mos marrë shërbim dhe për të pasur sharrën që kishin, vetëm me ndryshimin e madh që tani dhe paguajmë në cilin merë miliona euro dhe nuk i dhjetë destinacion. Buxheti shtetit i ka paguar 100%, i ka ndetur korrekt koncesionari, dërsa koncesionari ka vën në dobi vetëm 30%. 70% ku shkojnë? Kostën që ka pasur depozitimi për një tonë mbetje për para se të ndërtoj këj incinerator, pra kur ishte në administrimin e bashkisë. Si që au sjaroj dhe zonja tabaku, kanë qënë dy mënyra të ndryshme. Nuk logarite për tonë. Ka qënë një studim, në fakt, i Zotit Basha me Bankën Botërore dhe me Gizin, që në qovë se do ishte kjo horë, dhe shkonte në total, pra bashkë me kosot e pastrimit, dhe depozitimi shkonte të 30 euro. Në qovë se do t'ishte bërë, kurse mënyra e menaxhimit për para, ka qënë shërbim publik, do thot logaritë një zë brënda bugjetit, brënda ndërmarjes dhe kjo ishte kostoja që kishte koncesion, nuk logaritë për tonë, sepse s'po a jepnin privatit. Ne kemi ardhur sot për të demonstruar para gjithë qytetarëve atë që kemi thënë prej disa viteve. Nuk ekziston incinerator i Tiranës. Paguajmë për incinerim dhe nuk marrim incinerim. Marrim të njëjtën gjë që kishim për para se të jepni monopol Zotos, Mërtirit, Vugalljat, kushdo që ofshin brapa tyre. Ne kemi ardhur për të që po paguajmë për diçka që nuk e marrim. Brapa nesh janë tre koshapëtera që nuk ndodha asgjë, vetëm groposen në sharr, në kurriz të qytetarëve dhe taksave të qytetarëve. Kaq e thjesht është një afer korruptive që spaku duhet ta hetojë dhe duhet çojë prapa hekurave atë që është kreu grupi strukturuar kriminal Edi Ramën dhe ministrat e tij.